Përshëndetje. Pra, si që jeni në ndjeni edhe nga njoftimi, sot zhvillojmë këtë konferencë shtypit të stafit pedagogjik të Akademisë së Krimbit Plumbi i Art. Për herë të parë në Shqipëri lind nevoja që të përgatisim kriminalët e së ardhmes. Akademia do të ketë këto fakultete. Fakulteti i Tritolit, Fakulteti i Hajdutëve, Fakulteti i Trafikimit të Drogës, Armëve dhe Qenieve Njerëzore, Fakulteti i Gjobvënjes, Fakulteti i Grabitjeve të Bankave, si dhe Fakulteti i Ekzekutimeve. Pam, pam. Atërë, pa humbur kohë, të vazhdojmë edhe me të njihemi me pedagogët e akademisë sonë. Në këtë akademi do t'japin mësim pedagog të shquar, më falni, me tituj të lartë akademik. Nisim me doktor profesor Gjoni. E ti se një kompjuterina. E ti një kajbë. Parësim. Parësim, po kam shkollë në jetës, të thaj piten. Ka va pozë, parësim. Po për mua, parësim. Unë të japuj në shosh. Pronar televizioni, pronar spitali, pronar universiteti, pronar supermarketesh, pronar edhe i disa pronave të tjera që asaj vet nuk e di që është pronar, zoti Gjoni jeni ju, dhe ka lidhje të forta me politikën e lartë. Si koka e krimit që është, do t'jetë edhe profesori më i rëndësishëm i Akademisë së Krimit Plumbi i Art. Jam un. Do të vazhdojmë me profesor Çimi Zjarri. Ska tituj, por është njësh, si shtot edhe ai vet, kriminal ndërkombëtar, i dënuar për vrasje, për trafik armësh, grabitje bankash. Bravo. Ka një shprehje të tijën. Sa ajo fjalë zjarr, zbohet fjalë. Dhe vazhdojmë me Tomor Guriçka, ose ndryshe i njohur si Tomi Çapoku. Tomi! Aja vla. Është profesori korrupsionit. Profesori i cili ka mbaruar shkollën për juridik dhe mësoj që në bankat e shkollës... Ka mësuar shkollë. Lek bën, vetëm po bëre të kundër të nasaj që thonë librat. Po gjigan. Po ashtu është edhe zhigolo, të dashur në kanë moshën e mamasë vetë. A po a me ato tjo. I fort është, i fort. Vazhdojmë me... Dua shumë. Dhe për në fund kemi dhe profesor Pam Pamin. Pam Pam. Pam Pam. Profesor i krimit të ullët të rrugve, gangsterit shmondur, me shumë lek dhe me shumë emër të keq, a i nuk para ka dëshirë të flasë, thjesht ka një shprehje të vetën. Pam Pam. Pam Pam. Një, dy, Pam Pam. Sjetri. Pam Pam. Për të takon aplikantëve për akademi, kandidatët nuk duhet të njohin fjalën libër absolut. Pare. Duhet jenë gjak ftot, edhe t'i përgjigjen interesave të së ardhmes. Bravo. Kush ka rezultate të larta, në test fiton edhe bursë nga akademia jon, pa dyshim. Atyre, para se të filloni me pyetjet tuaja, unë po ja lë fjalën në rektorit, profesorit më të rëndësishëm, doktor profesor Gjoni. Gjoni, fjala për ty. Unë jam Gjoni, dhe të gjithë ju gazetarët të ftuar që jeni... Të ftuar, Gjoni, të ftuar. Në rasti do në bësh arithmetika. Pritona që sikur së klasun. Nuk bëhesh asë një gjë në jetë duke lezuar, duke plasur kokën në për libra si budala. Budala bësh, i keni parë veto, bëjnë nga dy gomar shkollë dhe përfundoj kamariera. Kur të këtu shkallë, një shkolla me mirë, është jeta ore, folë. Ta bëri borsh tjetëri, pam pam ikër, e kufton apo jo? Po këte mëson a jeta, se qa kam qënë unë, që jam bërë këj që jam? Ore, thoni jo, pa më linës këje, ore, qa fletë, ore. Ka një jemi gati për pjotje dësoj. Dakor, shko, pjotje do bëni, po me sira. Më falni, nga televizioni... Orë, zjarë, sa televizioni thute, sa televizori thute. A një zove, sa tha, zjoni, pjotje të bënë zhitha me radhë. Ju lutem, zoti Çimi nuk kishte filluar akoma me pyetjen. Shapate mi, që shka e zonit, që ata të mzim së gazetari, shapate... Dere, kokë shishtje ban. Ku ti fletë kështu tjore, gazetari është, a ki fletë ashtu. Më falë, zonë, më falë, për i komi nëtë gazetarë të zjarë. E, i thashe, pam, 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 të dishe si jarë me më bërë gazetarë si si punë. Me më bërë gazetarë si punë, a zhuzave si si lem plash nude, se i fusi nuda t'i kus duhet. Por, për, latë, folë. Duja të dhja... Ore, bërë të rërë të ndjerësht, mëri nga gryka. Duja të dhja, imri në shkollë në sëmitën. Por, që kam një shkolla, ku datë? Dëgjot, time, kinge,
Ashi, emrin e shkollës mendoj ta sqaroj unë, domethënë. E unë thashë këtë mabeti i parë. Po Tomi po, 4 orë burë. E po mirë, mendoj që shkolla atë quhet Akademia e Krimit dhe e Tritolit. Dëgjoni tani që të kuptoni thelbin e këtij muhabeti. Ky universiteti jon, Akademia e Krimit, këtu bën kriminal të shkallës së lartore. Po këtu bën kriminal na të tëra, duke filluar në shkalla më e ulët deri te shkalla më e lartë. Edhe mos haroni që këtu sjelli profesora masteri në Ekuador, në Kolumbia, wow, kjo më të rësu, da që, më shikone ashtu si lepur i eshtur. Shkruaj atje për glasun, pa më shikone në sy. Kam nevoj për dashnore, unë, ka... O, ju dhe, që të vdeshën për ty. E, morën dëshore, edhe për pajisë, edhe mjetë e mësimore plot kemi. Kemi tashin e kemi lëndë plasëse, kemi bomba, kemi makina me targa, apo jo, makina pa targa, të gjome ti. Inge, am edhe një mostër fitili, sa na erdi nga Kanadaja. Kjo është e leti shumë, do me. Eshte për minat kjo. Ashta shikon njeri. Ozja, adisja puna, shkurt mua beti, gjeni fmit se ki fakultet është e ardhme a fmive të ullë. Universitet, universitet. Universitet, sa oqa. Universitet, akademi. Adini ju mërzjarë se kriminellat e njerëzit ma human bëtë. Ne kriminella në shumë shtetje, policia për në ato nuk bëndot për ne. Kemi mua abet dheri lartë, koftoni jo. Një telefon unë ashti, një telefon të bëj unë ashti. Ja sot këtu të kjo shkollë do ishin dhe 2-3 ministra, ti kishim koto për gajdate, kush i pjerdhë. Ore, ka nëjnë pyetje apo jo? Do bëni pyetje. Hera e parë që rinjë një dhome më shumë se 5 veta, se zbratë za njerë, të dalë të pinë cikallë në të ka pyetje. Në pyta të gjëhet, në tja. E, më qërë do të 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 Ati shkalla, a me ndoni se do të vinë në shkollë të rinjë për të frekuentuar këtë shkollë, pra qëllimi, pra valon për investimi? Shasha. Një sekund, zërin tënde ke këtë ti maj. Ka ke këtë zëmatë e ti maj, kush ka për gazetare ti? Ozjan, se ta thash i kam i not gazetar të zhe. O, qimona qave trapin, jo me lafe banale, o buri dhe. Profesor, qimi se përna ndim pak nga rjedha. Vazhdojmë, mund të vazhdojmë. Po, po e nështi qa do vazhdojmë. Djetë një fare vetëm dje, kam patur 300 telefonata për të ardhë për të registrua këtu, ej, po betë nami. Proj kokë pangure, shkuat, 300 nuk di... Edhe më shumë se në kohën që flasim, kush e di se sa vinë. Kjo shkollë, kur të ta fillojmë? Kur të ndezim shkollën? Me rasti në 1110 vjetorit. Bravo. 110, Gjoni, 110. 110. 110 vita. Po, 1000, po, se ma ke shkojtur 1110 këtu. Po, jo, 110. E 110, vetë bëri 1110 me 110. Se o bënë 110 vjetë, o bënë 110, anë 107. Vjetë? Shlirimi, ore. Shlirimi? Ha? Sa kam? Jo, shlirimi, morti. Pavarësion, pavarësion. A, thashtë se ertë nga kësa me... Kësh po e ruar? Kështu që ne kemi parë edhe për ju gazetarën, ne kemi parë që interesi ka qenë shumë i madhë nga të gjithë studentët për të bërë pjesë e universitetit tonë. Japim edhe bursa, thoj. Do japim edhe bursa, sigurisht. Më falni, një pyetje, marsit të lutem. Kisha një pyetje për ju. Për mua? Po. Ju, pedagogu i cilës lëndjeni? Unë. Po. Rruga Qerin, prostitucion, qërë pasë e bepë, edhe pam-pam, jam edhe asistent pedagog, po. Morë vështë, për fjallë me mëndë, se na që mëndë, një, dy, pam-pam-pam-pam. Ta di media. Po je profesor tja, qa leshin një, bërë. Ta di media që është njërë, se dhe gazetarët në fundë fundë ne i paguajmë, ose o ne o kundështarët, dy rrugë janë. Shtu që nëse ju keni ndë një fëmi që shikoni që s'ka interes për libra, pa dyshim që silini në shkollën tonë me këta profesor të shuar e të ndërruar. Kur që bëme librar, edhe duhet kuptoni që keni parë dhe vetë situatën, o mund të lullëzoj krimi në vëndin tonë, o në asë një vënd të botës nuk bërë. E du si bëhet krimi e këtuar, qaptë, urdra. Zëtë Gjoni, edhe një pyetje të fundit. Urdra. A nuk keni frikë nga shteti? A nuk keni frikë nga...
duket qartë përgjigja. Ulo, ulo, qipi. Qa, folo. Mirë, faleminderit, mendoj që ta mbyllim pyetjet për sot. Apo jo, të minut, të minut, të minut. Lini gazeta qa bërë. O, se s'ka. O, zë një minut të bëjë një pitje. Këtë pitje në fundit, ku se bëni? Unë. Në hoks mund. Ha, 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 ha,